Pothuajse gjysma e shqiptarëve në moshë aktive rezulton e pa punë dhe ky numër sipas të dhënave të dhomës austriake të tregtisë nuk është pak, por rreth 1 milion të papunë, numër i barabartë me të punësuarit sipas Instatit. Madje vendym për nivel papunësie tek të rinjt lë pas dhe shtetin më të ri të Ballkanit, Kosovën. Shkalla e papunësisë. Me sa kemi parë neve ndodhet në mesatare, domethënë është rreth 17%. Këto shifra janë 2 herë më të larta për të rinjt, është shumë i ulët për shembull se në Kosovë, që është rreth 34% të popullatës. Eksperti Ardian Haçka thellon dhe më shumë problemin kur thotë se papunësia në Shqipëri vjen si rezultat i ekonomisë të dobët të vendit dhe programeve të pjesshme të punësimit. Duhet rritje ekonomike, duhet një politike koordinuar në të gjitha sektorët dhe jo te reforma të pjesshme, në mënyrë që edhe sipërmarrësit, edhe investitorët, edhe njerëzit, edhe studentët, edhe prindërit dhe familjet që orientojnë fëmijët e tyre të dinë se ku do të shkojnë, cilat janë planet për Shqipërinë, thjeshtësimi i procedurave të kalimit nga shkolla në punë. Ekspertët thonë se për të rritur niveli punësimit nevojitet që qeveria të mbështesë me programe lehtësuese bizneset e vogla dhe të mesme, pasi rritja e të ardhurave të kompanive sipas studimeve të tregut ndërkombëtar të punësimit rrit dhe numrin e të punësuarve. Një tjetër sugjerim i specialistëve të çështjeve sociale lidhet dhe me faktin se duhet të monitorohen kërkesat e tregut të punës me qëllim që dhe në shkolla të përcaktohen kuota dhe programe studimi në bazë të kërkesave të sipërmarrësve.